Biblioteka Kombëtare e Kosovës është ndarë nga Biblioteka Qendrore Universitare me 15 prill 2013. Këtë ka mundësuar në nënshkrimi i një memorandum mirëkuptimi në mes Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Ministrisë Kulturës, asaj të Financave dhe Rektoratit të Universitetit të Prishtinës. Edhe pse Biblioteka Kombëtare e Kosovës është ndarë nga jo qendrore universitare, kjo e fundit ndodhët në një objekt të përsa ndërtuar dhe endë nuk është funksionalizuar, gjë që është dashur të ndodhë me 3 janar të vitit 2014. Sekretari Bibliotekës Kombëtare Pjetër Bogdani, Izet Abdyli, tha se me këtë memorandum janë paraparë edhe kushtet dhe kriteret e ndarjes së punëtorve. 20 punëtorë të Bibliotekës Kombëtare, pasa është mendues për fillim që do të funksionojë një normale biblioteka universitare, kanë kaluar në bibliotekën universitare përkatësisht me Universitetin e Prishtinës. Jemi mundu që të mos dëmtohet puna, procesi normal i punës, po një kosisht edhe të ofruan kodrat të cilët janë të nëveshme për fillimin e kësaj biblioteke. A i tha se endë nuk kanë marrë ndonjë përgjigje në lidhje me këtë, por prej që së shpejt të plotësohet numri i punëtorve. Prej asaj periudhe kemi marrë vetëm 2 punëtorë të ri, aktualisht kemi 71 punëtorë, edhe pse me bugjetin e Kosovës janë të lejuar 85 punëtorë bibliotekës kombëtare, mirë po ka qenë disa probleme që lidhen me reorganizimin përgjithësisë të institucioneve të Kosovës dhe me përgatitjen e organogramës dhe akteve të reja të rregulluara për shkrimit të vendet punës, të cilat ne me kohë kemi dorëzuar në Ministrinë e Administratës Publike dhe fatkeqësisht ende nuk kemi përgjigje. Sa i përket funksionalizimit të bibliotekës qendrore universitare dhe 20 punëtorëve që vazhdojnë të marrin rroga pa bërë asnjë punë, Tribuna e Qenull ka provuar të marrë një prononcim nga Rektorati i Prishtinës, por një gjë e tillë ka qenë e pamundur.